jakush janë katër shenjat më të fuqishme të horoskopit dhe fuqitë e tyre të fshehura. Akrepi. Akrepët kanë një personalitet shumë të fortë, por janë gjithashtu të ndryshëm nga shenjat e tjera të horoskopit për intensitetin e tyre. Kjo është posaçërisht e dukshme në një nivel emocional. Pasioni tyre i bën ata të pandalshëm derisa të arrijnë qëllimin e tyre të dëshiruar. Njerëzit e lindur në shenjën e akrepit janë zakonisht shumë kritik, pak arrogant dhe mund të jenë të vështirë për t'u përballuar. Në dashuri ata kanë një karakter të fortë, janë shumë të pasionuar dhe të përfshirë me partnerin e tyre. Ajo që e bën akrepin të fuqishëm është vendosmëria, qëndrueshmëria dhe aftësia e tyre për të arritur qëllimet. Gaforia. Njerëzit që kanë shenjën e gafores janë gjithashtu shumë njerëz të fortë dhe këmbgulës. Në mënyrë të veçantë, ata janë njerëz shumë të sigurt që besojnë në kompetencën e tyre, gjë që i bën ata të zhvillojnë një personalitet ambicioz në jetën e tyre të punës dhe atë sentimentale. Ata janë shumë kërkues me miqtë dhe partnerët, mburen për sinqeritetin e tyre të madh, edhe nëse lëndojnë ndjenjat e dikujt tjetër. Ajo që bën gaforen një shenjë të fuqishme është vetbesimi, i cili e ndihmon atë të gjejë gjithçka që do dhe përsosjen e tyre që do t'u lejojë atyre të krijojnë gjëra të pabesueshme. Luani. Luani është gjithashtu një nga shenjat më të forta të horoskopit. Tiparet e njerëzve me këtë shenjë janë karakter dominues, janë gjithmonë të gatshëm për të drejtuar dhe lider të lindur. Ata nuk janë të friksuar për ballë vështirësive dhe llogarisin me një kapacitet të madh hartimin e planeve dhe strategjive që ndihmojnë ata të arrijnë qëllimet e tyre. Forca është ajo që her pas here i bën ata krenar, arrogant dhe tepër kokfort. Tiparet që e bëjnë Luanin një nga shenjat më të fortë porta të zodiakut janë karizma, gjë që i bën ata të aftë për të lëvizur turmat e mëdha dhe vendosmëria për të patur sukses. Dashi. Është një nga shenjat më të forta të zodiakut. Janë njerëz plot energji dhe vitalitet, me një personalitet të fortë dhe aventuresk. Ata nuk kanë frikë nga asgjë, gjithmonë janë të gatshëm të fillojnë sfida të reja dhe të kenë një qëndrim udhëheqësi, i cili gjithashtu i jep atyre një siguri të madhe për veten. Ata janë zakonisht rebel dhe impulsiv, diçka që zakonisht i bën ata të kenë një ose dy armiq. Nuk kanë frikë të ndajnë pikpamjet e tyre për ndonjë subjekt. Janë mjaft kokfort dhe të vështirë për t'u bindur. Ajo që e bën dashin të fuqishëm është kapaciteti i tij udhëheqës, i energjisë dhe mungesës së frikës.